Të nderuar televizikues të valve shqiptare, mirë se ju gjej përpara ekranit të Rogers TV në emisionin tonë të 39. Ka kaluar rreth një vit e gjysmë që kur filluam të transmetojmë këtë emision dhe dal nga dal, numri I televizikuesve ka ardhur gjithnjë në rritje. Dhe kjo është pasqyruar edhe në rritjen e numrit të sponsorëve të këtij emisioni, mes të cilëve do të veçoja sot dy më të fundit: Meri Paparisto, denturiste, dhe Teuta Guci, agjente shitblerje pronash, të dyja me bizneset e tyre këtu në Toronto. Duke I uruar atyre suksese, po ju njohim më një herë me materialin ton për sot. Pamjet filmike që po ndiqni janë marrë gjatë koncertit me titull Brilliant Musical Evening që Trio Fammus e përbër nga Jani, Livia dhe Sofia Papadimitri dhanë të shtunën e kaluar në Victoria Chapel në Universitetin e Torontos. Mes duartrokitjeve shumë të ngrohta të rreth 150 spektatorve shqiptar dhe kanadez, Trio Fammus dha një koncert të një niveli shumë të lartë teknik dhe emocional, duke shpalosur një repertor virtuos, më të mirin e tyre në 10 vitet që nga krijimi I trios në 1999. Disa pjesë ishin kompozuar ose përshtatur për trio nga muzikanti Jani Papadimitri, baba I dy artisteve të reja, Livjes violiniste dhe Sofies pianiste. Koncerti organizohej nga Pasqyra Shqiptare me rastin e 7 vjetorit të krijimit të emisioneve televizive shqiptare në Kanada. Në dokumentarin kushtuar Jani Papadimitrit me titull Jani, I prodhuar nga Pasqyra Shqiptare rreth një vit më parë, në mbylljet e tij protagonisti shprehet. Them dhe këtë që nuk e kam thënë akoma fjalën time deri në fund. Koncerti të shtunës e kaluar ishte pra një premtim I mbajtur dhe një dëshmi e genialitetit krijues të një 61 vjeçari që nuk di të ndalet. Por nga ana tjetër, ky koncert ishte edhe një sukses I dy vajzave të Jani Papadimitrit, Livjes dhe Sofies, që si asnjëherë tjetër u ngjitën në skenë me baban e tyre, me sigurinë e dy artisteve të afirmuara, emri të cilave nuk kapse të eklipsohet më nga emri I madh I atij që I futi në rrugën e muzikës. Urime këtyre njerëzve që duke marrë kënaqësinë e duartrokitjes, I dhurojnë edhe shqiptarëve që I ndjekin po aq kënaqësi dhe krenari. Dhe tani po ju lënë në shoqërinë e Trios Fammus, gjatë koncertit të tyre Brilliant Musical Evening, organizuar në Victoria Chapel në Toronto, me rastin e 7 vjetorit të fillimit të emisioneve televizive shqiptare në Kanada. Ky koncert u sponsorizua nga Ardian dhe Renata Bulli të Remaxit, si dhe nga avokati shqiptaro-kanadez, zoti Anton Brunga. Keni kuptuar se busqeshja juaj s'është më ajo e para për shkak të dhëmbëve të dëmtuar ose që mungojnë? Atëherë është koha për t'i zëvendësuar ata. Meri Paparisto ju a merr përsipër këtë detyrë delikate me përkushtim maksimal. Ktheheni vetes besimin dhe sigurinë në pamjen tuaj të jashtme. Blerës dhe shitës të shtëpive. Shfrytëzoni përvojën e gjatë në biznes, investime dhe renovime të zonjës Teuta Guci, agjente e Saturn Group. Përfitoni maksimumin e mundshëm nga akti I shitblerjes. Teuta Guci është në anën tuaj në çdo transaksion. Ky segment u mundësua pjesërisht nga Andi e Fovia. Të dashur bashkëgatëtar, ju falenderoj për bashkëpunimin e deri tanishëm. Kundrejt një fije të arsyeshme, ju premtoj se do kërkoj për ju siguracionin më të lirë. Faleminderit. Të jesh një travel agent kërkon përkushtim, angazhim, ka sfida, mirë po ka dhe ndjenja kënaqësie kur e din se ke ndihmuar dikën të realizojë qëllimet e veta në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë këtij biznesi I kam kushtuar plot 20 vjet të jetës sime. Mirë se vini te Brunga Law Offices me aktivitet të përqendruar në real estate dhe biznes, me përvojën disa vjeçare, me stafin profesional dhe lidhjet me 10 agentë të real estate-it dhe kredive bankare, tu do të gjeni shërbimin dhe informacionin e duhur. Gati për të blerë një pronë apo biznes? Telefononi.